Një efektiv I policisë Beratit është vetvrarë mbrëmjen e sentës me armën e Shërbimit. 41 vjeçari Ilir Nanoj dha fund jetës jashtë banesës së tij në lagjin Çerepias. Trupi I pajtë policisë u gjet nga disa banorë. Nga hetimet paraprake rezulton se shkaki I ngjarjes mund të jetë gjendja depresive, pasi policia nuk ka patur probleme në punë ose konflikte për shkak të profesionit.